Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Misionin margaritar të Ramazanit. Cilat janë kategoritë e njerëzve në Ramazan? A janë gjithë njerëzit e barabart apo jo? Kategoritë e njerëzve në Ramazan është tema me cilën sonte do të bashkëbisedojmë me tëftuarin tanë, Hoxh Muhammed Dërmakum. Salamu alaikum, Hoxh, mirë se vini. Aleikum salam, mirë se ju gjej, falinderit. Hoxh, a janë gjithë njerëzit të njëjtë dhe të barabart? Bismillah, alhamdulillah, salatu, salamu ala rasulillah, ala alihi, wa sahbihi, wa man wala. Në parim trajtimi hynor, trajtimi i Zotit Gjellëshanuhu për njerëzit, në përqësi është se ata janë të barabart. Janë të barabart në krijim, janë të barabart pastaj edhe me favoret që Zotit i bën njerëzit në kuptimin e furnizimit, riskut e gjërat e ngjashme. Mirë po në ndërkohë njerëzit dallojnë, pra dallushmëria është në fakt karakteristikë e njeriut, e që Allahu Gjellëshanuhu e ka lënë të mundshme që ai të dallohet pra më vonë. Në esencë njerëzit janë të barabartë, por në esencë njerëzit nuk mbesin të barabartë nga vetëpërcaktimi i tyre. Hoxh, pra mbi cilat baza dallohen të thotë Njerëzit dallohen në baza shumë të ndryshme. Njerëzit dallohen në ngjyrë, në racë. Njerëzit dallohen po ashtu në gjuhë. Njerëzit dallohen në gjini. Njerëzit dallohen në fëmijë, në të rritur, në pleq. Njerëzit dallohen pastaj në kohë cilat jetojnë, dallohen përka vendet ku jetojnë, kontinentet ku jetojnë, kemi dallime prej më të ndryshmeve që njerëzit i bëjnë të jenë ndryshe. Dhe sot ti, kur e sheh një njeri, pa fol me te, jenë gjendje ndoshtë nga vetë pamja e ti të konstatosh se ky njeri të zëm i takon lindjes largët. Mund të mos ja qëllosh sakta është Kineza apo është Japan, por e di sigurisht se nuk është evropian, indo-evropian, nuk është arab, nuk është mongol e të ngjashme. Pra. Faktikisht, në këto dallime që duken, njerëzit mund të jenë ndryshe pra, edhe në aspektin e ndërtimit të personalitetit të tyre. Mirë, ne flasim pak për kategoritë. Cilat janë kategoritë më të favorizuara të krijuesit? Kjo është poenta, kjo është qëllimi. Pra, i dërguari sallallahu alaihi wasallam këto dallime të njerëzve nuk i ka konsideruar asgjë tjetër pos një begati e Zotit Gjellëshanuhu, kur ka fol për pikrisht këtë pyetje që ju e bëni, se njeriu nuk është më i favorshëm pse është arab apo pse është jo arab, e ashtë pse është i bardh për dallim nga ai që është i zi, zeshkan apo i kuq, por njerëzit tek Allahu dallohen me devotshmëri. Në fakt, kjo është jo ndryshe dhe kuptimi i përgjithshëm i ajetit të Kur'anit ku Allahu thot: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." O njerëz, ne ju kemi krijuar ju nga një mashkull dhe një femër. Është fjala për Ademin dhe bashkëshorten e tij Havën. "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Ne pastaj ju kemi bërë që të jeni popoj, e tjeni fise të ndarë, pra, që të njiheni, jo të coptoheni, që të njiheni, të respektoheni, e jo të ngrehni fanatizma të lojve të ndryshme. Inna ekramakum, indallahi etqakum, ta keni parasysh se më i miri për jush, më bujari, më fisniku nga ju, tek Zoti konsiderohet ai që është më i devotshëm.
njeriu më i devotshëm mund të jetë edhe larg botës, njeriu më i devotshëm mund të jetë me ngjyrë krejt ndryshe dhe nuk i dihet se kush dhe si do të del para Zotit Gjellëshanuhu, e gara jonë si njerëz në këtë rast, do duhet të ishte me që kem dalime, atër dalimet tona të mos jem të krenohemi ne pse jem me këtë komësi e jo me atë komësi, pse flasim këtë gjuhë e nuk e flasim atë gjuhë, të jem pse jem të kësaj kohë e nuk jem të asaj kohë, pse jem të kësaj gjenie e nuk jem të asaj gjenie, por të mundohemi që atë dalim nëse e bëjmë të bëjmë me devotshmëri, që i bje me përkushtim ndaj Zotit, që i bje ndryshe me respektim të ligjit të Zotit, që ti performojmë farzet, obligimet dhe të ndalohemi të largohemi prej harameve. Hoxhë, me që po flasim për kategoritë e njerëzve dhe ndodhemi në muajin e madhërisëm të Ramazanit, si ndohen njerëzit në Ramazan dhe si klasifikohen ata? Është e nevojshme edhe kjo të bëhet, do më thonë, jo për të tregu se çka ka në botë, po në një farë forme, këtu ku kemi mri pra në gjysmë të këti muaj të madhërisëm, të bëjmë në shpejtësive të vetës sepse nuk kemi shumë kohë, një për logaritje a thu valë cilës kategori i takojnë. Dhe në këtë rast po përmendi një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilin e transmeton Imam Bukhariu, shënon në librin e ti, thot, ishin tre njerëz duke ecur dhe kaluan në rreth xhamisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ai ishte me sahab, me shokët e tij dhe po fliste, po ju ligjeronte. Zakonisht sahabët, shokët e tij kanë pasur shumë dëshirë që të qëndrojnë sa më gjatë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shfrytëzojnë nga rasti të pyesin. Por kur janë ulur me të, kanë bërë zakonisht hallka, që i themi rreth. Janë ul secili njëri afër tjetrit dhe që të gjithë ta shohin, të gjithë mos pengojnë njëri tjetrin në këtë drejtim. Prej atyre tre njerëzve i kemi veprime të ndryshme. Dy u ndalen aty, njëri eci sikur nuk pa asgjë. Jo që nuk i pa, por dëshiroi të bëhet se nuk po ishte ata. Prej këtyre dyve që u ndalen, njëri hulumtoi dhe gjeti një zbrastin në rreth dhe shkoi ul aty. Vazhdoi të dëgjonte të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ky tjetri ul mbrapa rrethit, nuk pati vend në rreth, ul mbrapa rrethit. Ai tjetri vazhdoi të ecë sikur nuk i bën përshtypje as ku i mbetën shokët e tij. Pasi përfundon fjalimin e tij, legjërimin e tij, besedën e tij dërguari sallallahu alaihi wasallam, thot: "Ai pa ta tre njerëz?" Ata thon: "Po, i pam." Thot ky i pari, pra i cili u ul në rreth, thot: "Synoj që të gjej një strehim tek Zoti Gjellëshanuhu dhe Allahu e strehoi atë këtu." I dyti u turprua dhe Allahu e shpërblej turpin e ti që në kuptim edhe ai në këtë rast do të turprohet që ta dënoj këtë. E i treti thot refuzoj, Allahu e refuzoj atë. Në ndritën e këti hadithi në dalin edhe kategorit e njerëzve në përgjësi në jetë, por në këtë rast me që flasim për kategorit e njerëzve në Ramazan, me do mos duhet të ndajmë në këto tri kategori dhe me lejo që njërin dhe tjetin të ilustrojmë nga një. I dërguari sallallahu alaihi wasallam pra merr këtë shembull dhe ne duhet të kuptojmë kësi soj. Njëri pra kur pa se është një mejlis, një takim i hajrit, nuk dëshiroj të vazhdoj rrugën e ti, por undalë. Dhe jo vetëm undal, por u mundua që tjetë pjesë e asaj ekipet mirë, që Allahu Gjellëshanuhu pra i strehon, zbret rahmetin e ti në ato tubime ku përmendet Allahu, ku lezohet Kurani, studiohet aty, Allahu i përfshin ata me rahmet, Allahu u largon stresin, ngarkesat e ndryshme dhe Allahu Gjellëshanuhu i përmend ata në sferat të larta të krijesat më të mira. Personi i dytë u turprua t'i shtyjnë njerëzit, dhe me modesti u ul në vendin e dytë. Ose komentatorët e këtij hadithi thonë u turprua të este me atë tjetrin refuzuesin.
dhe mbeti këtu e Allahu vetvetes ja obligoi që të turprohet ta dënoi këtë kategori të njeriut. Edhe i treti në fakt ai që refuzoi, Allahu refuzon, sepse nuk dëshiron që të merr nga margaritarët, nga të mirët, nga të mirat e ati mexhlisi që mund të ishte luks për atë kohë dhe për këtë kohë, sa me dëshirë dhe pasion do të kishim ne që të ishim në mesin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shok. Dhe njerëzit në Ramazan në fakt pikrisht i takojnë kësaj ndarje. Fillimisht pra po them, kategoria më e mirë janë ata njerëz që Ramazanin e përjetojnë, agjerojnë mirë, janë të gëzuar që ju erdhi Ramazani, mërziten piklohen çdo ditë që shkon në Ramazani, dhe të njëjtën kohë i shohin gabimet e veta të para Ramazanit, ndihen të penduar dhe mendojnë se si ta rregullojnë jetën e tyre dhe haprimin e tyre tutje pas Ramazanit. Kjo është kategoria e parë që Allahu në fakt do t'i strehojë këta. Kategoria e dytë janë që e dinë se ka Ramazan. Ka në shtëpitë e tyre Ramazan. Agjerojnë base. I vije era iftar në kohë të iftarit, i vije era syfër, ndizën dritat dhe është atmosfera Ramazanit. Por nuk ndihen shumë keq për të kaluarën e tyre. Ose thjesht mendojnë ta vazhdojnë jetën në avazin e tyre të para Ramazanit që nëse kanë qenë mëkatar të vazhdojnë në mëkate. Nëse kanë qenë pra neglizhues në falit të namazit, mendojnë se po në Ramazan do të falemi, por pas Ramazanit vazhdojmë aty ku kemi lënë, e që kjo është një kategori që në fakt ne në shqetson. Dhe është ajo kategoria e tretë që ndoshta sot fatkesisht, që nuk ka qenë kjo njofshme më herët ndër familjet shqiptare muslimane, që hynë në shtëpi dhe pihet çaj në mes të ditës. Pihet duhani në mes të ditës. Nuk i vije askujt turp për veprimet e tilla dhe në atë kuptimin më popullor shtrohet sofra në mëngjes, shtrohet sofra në drek, thu se nuk ka Ramazan, as nuk kanë dëgjuar se ka Ramazan. Hoqë pra, kjo kategoria 2 është më afër të parës dhe diçka më afër tretës. Ku i shohin vetën më afër? Kategoria e dytë në fakt natyrisht është në mes. Pra sigurisht nuk janë ata refuzuesit. Sigurisht nuk janë ata që nuk dinë se ka ardhur Ramazani ose nuk kanë dëgjuar për Ramazanin, por edhe të njëjtën kohë nuk mund të themi se janë edhe ata të parët, për arsye se Allahu nga agjerimi jon ka dëshiruar diçka, ka synuar diçka. Ai ka thënë la'allekum tattaqun. Ju duhet të agjeroni o besimtar, kanë agjeruar dhe gjeneratat, popujt e mëhershëm në mënyrë që ju të ashtoni devotshmërinë, respektin ndaj Zotit, ndaj ligjit të Zotit. Dhe kjo i bie që ju vetëm të abstenoni nga ushqimet, pijet dhe gjërat e tjera që janë të ndaluara për agjëruesin gjatë Ramazanit dhe të vazhdoni jetën tuaj të shfrenuar të zënë. Por ai agjerim që e bëni për Allah të jetë motivues që edhe nga gjunat tjera të ruheni, të jetë motivues që edhe detyra tjera në jetë, sa do të duken të vështira, ti performoni. Pra, ta shtoni devotshmërinë dhe ta ndroni jetën, të jetë një rast për të ndryshuar. Dhe nëse i shikojmë këtë kategori nga ky kënd vështrim, na del se kanë dëshirë të jenë me ata të kategorisë tretë pas Ramazanit. Por, në Ramazan i ngjajnë kategorisë parë. Kur pas që jo dhimbsen kjo kategoria e tretë. Pse jo dhimbsen, Kasum? Na dhimbsen këta janë për shqetësim sepse këta bëjnë mundin. Për kategorinë e parë s'kemi koment, shpresojmë dhe urojmë e lutemi o Zot të na bëj prej atyre. Sepse kështu do të mund të konstatojmë në vetvete eventualisht se Allahu na ka bërë kabull Ramazanin, gjatë që ne e themi edhe bëjmë këtë lutje pas iftarit e gjatë festës e bajramit e të ngjashme, Zoti ka bullë të ngjashme. Por, për ditë se a bën Allahu ka bullë një vepër, duhet të shikohet se a e ka reflektu ajo vepër qëllimin për çfarë është vepruar. Në këtë rast, në këtë rafsh faktikisht, kjo kategori
e cila në ditën e Bajramit ka shumë plane, se si të më katoj. Kjo kategori ka shumë projekte se ku ta pres Bajramit, azëm. Në cilin metod që në këtë rast do ta hidhron të Zotin Gjellëshanu. Dikush në emër të asaj se na kanë ardhur gërbeqarët të afrin familjar dhe unë duhet jem në një diskoteke të gjashme. Dikush sepse priton të vazhdoj të jetë namazlije dhe pas Ramazan, edhe në këtë drejtim këta të shkret, të quaj, lodhen, e nuk duhet të them se ju shkon huq, por sikur e arrin gati për ta kapë trofen, për pak e lëshojnë. Është për të dhimësur. Hoxhën, po ta knatësin që kemë sërish në studio, duke ju falimëndëruar edhe njerë për mesazhet, për këto këshillat e dhëna, kërkoj nga ju një mesazh përfundimtar për gjithë shikuesit tanë që po na ndjekin tani. Sigurisht se është me interes edhe për gjithë besimtarët që këto ditë të madhrishme të muajit e Ramazanit t'i shfrytëzojmë maksimalisht, e natyrisht edhe këto emisione që ju përgëzojmë për punën tuaj të vyshme, janë në rast për të dhënë këtë lloj mesazhi që jo se nuk dojmë të merremi me atë kategorinë e tretë, por ata në të vërtet e kanë larguar veten prej agjërimit, prej Ramazanit. Fundja, edhe Allahu Gjellëshanuhu në Ramazan ka thirrë me thirrjen o besimtar. Ata nuk kanë dëgju, janë bërë të shurdhër në këtë drejtim dhe Ramazani për ta është bërë muaj i rëndant. Kategoria parë që synojmë dhe kemë dëshirë të jemi, me do mos është në rrugë të mirë dhe të mbarë, por unë shoh fatkesish që shumica e popullit tonë që e performojnë agjerimin e Ramazanit posaçërisht dhe e ndinë Ramazanin në këtë mes, pra se e kemë këtë mysafir, kam frikë se bëjnë pjesë në këtë kategori, në të dytën, që i bije pra, lodhen, angazhohen, por me gjithat nuk dojnë të shkëputën nga kaluara, e që Ramazani në fakt vjen për të pastruar dhe spastruar. Atëherë, do të kisha dhënë këtë mesazh për këtë kategori, duke pas frikë edhe në vetë vetën, së ndoshta jemi prej të tillëve, të mundohemi dhe ta kuptojmë fenë se është e mirë, sikur ajrin që e ka kriju Zoti dhe nuk mund të jetojmë pa të, sikur ujin që e ka kriju Zoti dhe nuk mund të jetojmë pa të, ushqimet e ndryshme të begatshme që i ka dhënë Zoti dhe nuk mund të jetojmë pa të, sikur shëndetin që ne ka kriju Zoti, pra nuk mund të bëjmë një lukth të plastikës, as të hekurt, as të metalt, as të betonit, pra Allahu qysh i ka kriju këtë sy dhe këtë trup dhe gjitha këto mënyrë shumë të lartë, me mjeshtri shumë të lartë, Allahu po ashtu ka zbrit këtë fe dhe është autor i gjitha këtyre. Nuk mund të themi se uji i Zotit është më i miri dhe është i pazavendësueshëm, e feja Zotit është ashtu dhe ashtu. Atëherë të marrim mësim nga kjo që fen Allahu ta njohim si më të mirën, ta trajtojmë si till, ta pasojmë, të jetojmë me të dhe të vdesim me të. O Zot, ju falenderoj edhe një herë që ishit me ne sot. Faleminderit edhe një herë për ftesën, ju përgëzojmë. Ishit me mua dhe me Hoxh Muhammed Dermakun për biseduar apo për debatuar rreth kategorive të njerëzve në Ramazan. Unë juftoj që të jemi sërish bashk nesër me ju të dashur miq, të së nxjerrim të tjerë margaritar nga hoxhëllarët tanë të dashur. Deri atëherë, unë ju falemderoj për vëmendje edhe një herë dhe miru takofshëm.